Partii Socialiste, kam rikujtuar një vendim të Kuvendit Shqipërisë të datës 12 maj 2022, lidhur me shqyrtimin dhe miratimin e një rezolute për përkujtimin dhe nderimin e viktimave të gjenocidit në Srebrenicë, siç të gjithë e kujtoni, në 12 maj kemi rënd akord që Kuvendi Shqipërisë të mbaj një seancë të posaçme për këtë çështje. Natyrshëm për shkak që do të dëgjoja objektivohet në 11 maj për shkak se është një ditë pushim. Dhe në këto kushte kam kërkuar 11 korrik, më falni, për shkak se edhe 11 korriku është dita ndërkombëtare për kujtimin të viktimave të gjenocidit në Srebrenicë, kam kërkuar që seanca të zhvillohet pak ditë më parë, në datën 7 korrik, ku natyrshëm me solemnitetin e domosdoshëm dhe me një protokoll, do të quaj unë si ka hije e Kuvendit Shqipërisë, një përfaqësues i qeverisë, kryetarët e grupeve parlamentare, të mbajnë fjalët e rastit dhe natyrshëm dokumenti të jetë një dokument serios ku të Kuvendi i Shqipërisë të shprehë qartë përmes kësaj rezolute do të quaj unë dënimin dhe vijimin e qëndrimeve konsekuente të qeverisë shqiptare lidhur me pandëshkueshmërinë në rastin e këtij gjenocidi, dhe po ashtu edhe të ftojmë, i kam kërkuar kryetares Komisionit Politikës Jashtme, e cila është autoriteti përfaqësues i Kuvendit të Shqipërisë në këtë kontekst, që të ftojmë edhe përfaqësues të shtetit të Bosnjë-Hercegovinës, natyrshëm ambasadorin përkatës apo autoritetet tjera, pse jo edhe familjar të viktimave të këtij gjenocidi. Kështu që unë besoj që dhe në fakt zoti Alibeja i shprehu tashmë që besoj që për këtë çështje kemi të gjithë dakordsinë, në datë 7 korrik, Kuvendi i Shqipërisë në një seancë ose në njërën pjesë të seancave të ketë një moment të posaçëm për përkujtimin dhe nderimin e viktimave të gjenocidit në Srebrenicë. Dhe kështu besoj që Kuvendi i Shqipërisë, ashtu si që ka hije, merë edhe qëndrimin përkatës për këtë çështje. Kjo është përsa i përket kësaj pjese, dhe me sa kuptova nga kryetari i Partisë Demokratike, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Alibej, besoj që ka dhe dakordsinë e grupit parlamentar më të madh të opozitës.